Për ndirë të 28 nëntorit, ditës e flamurit komtar, Komuna e Ferizajt ka organizuar një varg aktivitetesh. Drejtori i kulturës në Ferizaj Naim Ferati tregoi për aktivitetet të cilat janë parapartëm bëhen për të shënuar këtë ditë në Ferizaj. Si zakonisht tashmë që është bërë traditë në ora 10 të mëngjesit, do të thotë fillohet për homazhet e vërrezat e dëshmore, ku është në formë të organizuar nga institucioni Komunës së Ferizajt dhe shoqata e dalë nga lufta. Dhe në basë homojëve, në ora 11, do të kemë në këtë dit inaugurimi i gërtemelit të shtatorës të herojt e kombit Ahmet Kaçiku, i cili do tjetë me datën 28, dhe në mbrëmje në ora 17, apo në ora 5 të mbrëmjes, do të fillon festivali Kosovare Këndon, i cili festival tashme është tradicional dhe këtë vetë është edicioni i 24 me rol. Ndërsa sa i përket festivalit Kosovarja Këndon dhe zërave se ky festival është duke i humbur vlerat e ti, Ferati theksoj se nuk është festivali ai që po i humb vlerat, por është interesimi i olët i publikut për ta përcjellur atë ndër vite. Festivali Kosovarja Këndon në themelimet e saj kishte një mision, i cili ishte nxjerrja e femrës shqiptare në skenë apo në pa për të përfaqësuar vlerat që ka. Tash me ky mision ne gjithë e dim që nuk është më në kohët tonë, nuk është realiteti i dikurshëm, dhe festivali organizohet jo për misionin që kishte, po organizohet për shkak traditës që ka gjatë të këti festivali që i bën 44 vjetë këtë vetë. Dhe ne më bashkëpunim me kolekt e drejtërisë kulturës, rinjës dhe sportit. Kem shëtitur në disa komunët e Kosovës, në disa shkollat e muzikës, ansamble dhe drejtëritë kulturës, për të lëbuar që të kemë së më shumë konkurent. Këtë vetë ne kemë konkurent, kemë besën konkurent detë, dikun dhe 12 dhe 14 konkurentet të cilat dhe të garojt. Dhe besoj që nuk karo niveli i organizimit festivalit, as përfasimi soj, as vlerat e festivalit, po karo interesimi i publikut për këtë festival. 28 nëntori do të jetë ditë pushimi në të gjithë Kosovën. Pavarësisht se nuk figuron në listat e festave zyrtare, mirë po për këtë vendosi qeveria e Kosovës ditë më parë.